Noti në ujë të ftohtë mund të mbrojë trurin nga sëmundje të tilla si demenca. Është ky zbulim I fundit I kërkuesve në Universitetin e Cambridge-it. Mjekët kanë gjetur në gjakun e notuesve dimëror një protein që e kanë quajtur goditja e fortë. Kjo protein mendohet se ngadalëson fillimin e demencës, madje tek disa minjë rregulloi disa probleme. Profesoresha Giovanna Malucci tha se ky kërkim mund të sjell trajtime të reja mjekësore për demencën. Studimi, edhe pse premtues, është në fazat e hershme. Qëllimi I tij është të studiojë letargjin tek gjitarët që shkaktohet nga I ftohti. Kërkuesit po përpiqen që të gjejnë mënyra të reja si të trajtojnë demencën, pasi opsionet që janë në dispozicion kanë një efekt të kufizuar. Mjekët e kanë ditur prej kohësh që ftohja e njerëzve në rrethana të caktuara mund të mbrojë trurin e tyre. Njerëzit me dëmtime në kokë dhe ata që kanë pasur operacione kardiake futen në ftohje zakonisht. Ajo që nuk kuptohet është pse I ftohti të ketë këtë efekt mbrojtës.